Këto dietarët e mëdhej kanë një herë janë gaflet. Kanë një herë janë gaflet. Mirë po, ato pse janë të mëdhej? Pse kur ti trazojsh pi gafletit ta din faleminderit. Për çat? Zbon të vogli, bon hala ma të mëdhej se shka janë. Nisë një herë me shku me një vend të do shok mi bozi arat. Ju ka thonë shokve hesni pak ju të para, ju zonë. Kanë hesë shokët edhe kja nëllë për një punën të vetë që burin kanë herë nëllë në rrugë. A nisë me në vazhdim shokët me i zonë, ka ardhë me një venë ku darë në rrugët. Këta a thu, në gjathë kanë shku, a në shmajtë kanë shku, ku e di. Do fmi të vogli si që do që po falin nga të neve, po lujshin ati me ato ferrakët e veta. Tha, o quna, selamu alikum, alikum selam e fendi. Tha, a i patë do burra ka shkunë? Tha njoni, tha jo, si kimi pa, po që shbohat mësë mi pa, ato ishin të lujt nëllë kryq, si kimi pa. Tha, po të kalzojmë, tha, si të na kalzojsh diçka, me hoqë, ka pa me shalë, me gjibë, si qera erë, me mekër. Po të kalzojmë, ka ka shku dhe ti, si të na kalzojsh diçka. Tha, shka që kalzojnë juve? Tha, kalzojnë a shka hatë e shpia jote. Tha, ha buk, Hasanul Basri, ka thonë, ha buk. Tha mirë, po a ishe buk, tha. Tha, ku fleti? Tha, unë e tha, kam shtrojt e shpia, tha, pak, po së të qikë, së shtrojt, një astik e kam edhe mlona pak fle. Tha, shka ve, me shka veshës? Tha, po, qështu që shpo më shifni? A i gjali vogël janë, nën vetë qështu, tha, kështu, hoq, tha, shka të dush vesh? Shka të dush ha, ku të dush fli? Tha, është me rëndësi me qenë muslimani mirë, me qenë njeri. Tha, e diju në këta vetë. Tha, dhe shok të tu, pra gjoj vetë. Masi tipe e dishe vetë. Gjoj e ullën, pra ka kanë shku shok të tu vetë. Ka thonë Hasanul Basri, mas kësa i njarje që i ka ndonë në rrugë shtu, e ka shkrujt vetë a i ketë edhe ka thonë se unë shumë ulema kam pasë shumë kanë mësu. Shumë djetarë më kanë mësu muë, edhe njatë në rrugë e kam pas hoqë. Dë thëtë edhe ajnë kam su dishka. Edhe atë cullin e kashti në rongin e hoxallarve vetë të shka ka morë mësim prej ative. E Rasulullah s.a.s. ka thonë, el hikmet u dalet u l'mu'min, e i nëma u e gjadeha, e khabeha, hikmeti, dituria, urtësit, janë rrugë e muslimonit. Ndërët ku i ta gjojsh mere, mëse zgedhë, ndërët ku i ta gjojsh, kush ta kalzoj rrugën e drejtë, mere, mëse këshirë njëri.